artiste quanto a coupe. Cili mori cuzimi të trajtojnë një temë bakëse, temë tabu, si që është edhe temë artiste që të shohim me sote. Pas e ide të e kemi organizuar edhe një projekt të vogël për një debat të shkurtër lidhur me temën që trajtojnë filmi. Pra do të shkruajmë për pak kohë nga stresi politik dhe dikor që të shqinim si shpirtërisht me një vepër kinematografie, filmi, romanca, hidhur, me regjistë skenare. Para se të fitoj me pa filmin, këtoj regjisorin dhe skapit e ti të punës të aktorët që sot janë presin por të dalje në stjerë. Ata që na qëndruan bravo pa filmit gjithë. Televizioni kombëtar shqiptar në diasporë Syri Blu. E ftojmë ta marrim një herë. Po shoftoj pronarin e restorantit me specialitete shqiptare Fedis Vintetur Vili. Transport Gjemaili GmbH. Butiku italian Underground, qofse është të Sandro, qofse nuk është, ja apim më bon. Pira Lebensmittel, qofse është këtu. Revista Kosovarja. Eftojnë. Wirtschaft Toggenburger, restoranti Flavin.
televizionin American Vision New York. Mesin tonë është edhe aktore sponsor Hekuran Adili Graphic Design. Po është eftojme dhe BSC Active Residence GmbH Luzern. Dëmëtarë. Kanë kështë shisha barë pej, po do jetë. Për mos me zgjallë shumë, ne jemi të aktorë dhe njerë i përshëndes gjithve dhe shpesoj që do më nani të knashëm e filmin tonë. Faleminderit. Vetes kam edhe aktorin dhe regjisorin e filmit Romancë Hidhur, ku gjendemi këtu përballë Valton Jakupit. Përshëndetje. Valton, na thuaj fillimisht sa ishte e vështirë që të luani atë rol? Po, në përgjithësi, unë kam punuar, këtë film e kam punuar në përgjithësi me të rinjë që janë mërgjimtarë këtu në Zvicër, dhe kam dashur që t'jap një motivim t'jap të rinjëve që të mirën me kinematografi, dhe ta kenë të ardhmen një profesion ose ta kenë pjesë të dytë të profesionit edhe kinematografin ose artin filmik. Ju si regjisor, sa jeni të kënaqur me këtë projekt? Po, pasi që qëllimi ka qenë tema jo teknologjia, do më thonë, ja kam arritë qëllimin dhe jam i kënaqur për shkak se këtë temë kam dashur ta bëj shumë herët për shkak ndarjeve fetare që kemi dhe me një mesazh që mbi gjithë është kombi dhe jo feja, dhe me këtë jam i kënaqur që arrita ta bëj këtë edhe ato me djem dhe vajza të reja të mërgimit që kemi dhënë një mesazh për gjeneratat e vjetra. A ka pasur ndonjë nga aktorët që keni ndarë rolet dhe është ndarë pak kënaqur? Në përgjithësi ne stafi aktorëve kemi qenë sikur një familje kemi qenë dhe është për herë të parë që ndjehemi kënaqur dhe i privilegjuar me punën e aktorëve si nga ana private që kemi qenë gjatë ushtrimeve të tekstit dhe gjatë zhvillimeve filmike kemi qenë si një familje dhe ankesat gjithashtu nuk kanë pasur. Po sa ka zgjatur i gjithë ky projekt? Gjithë projekti ka zgjatur me skenari dhe ushtrimet dhe zhvillimet filmike parapërsisht një vit ka zgjatur, do të thonë jashtë montazhit. Dhe çfarë prisni më shumë nga këta aktorë, do të bashkëpunoni edhe me tutje apo keni ndonjë projekt tjetër? Unë mendoj që disa nga këta aktorë të kyçi prapë projektin filmik që do të fillojnë në mars ose në muajin prill dhe
ta ken të ardhme një profesion aktrimin dhe profesionalizon edhe më shumë. I falenderit shumë. Falenderit shumë edhe televizionit Syri Blu, e falenderoj nga zemra në emër të gjithë aktorëve dhe në emër të gjithë spektatorëve këtu, sepse me të vërtetë është një dritare informative këtu në Evropë. Mirëmbrëma? Mirëmbrëma. Si se pati dështirë në rolin që luajtët në filmin Romancë e Hitë? Them drejtën nuk e pata fare të dështirë, ishte kënaqësi të luaja rolin, pavarësisht se ishte negativ, gjithmonë rolet janë të mirë pritura, si ato pozitive dhe negative, sidomos kur kemi të bëjmë me një regjisor si Valdon Jakubi, e përshëndes shumë. Mirë, shumë mirë. Roli ka zgjedhur vetë regjisori, apo keni përzgjedh ju që të luani atë rol? Jo, faktikisht kjo ishte ideja e regjisorit Valdon Jakubi, edhe e mirë prita. Okej, ne ju urojmë suksese. Faleminderit. Mirëmbrëma, mund të prezentoheni ju lutem për Radio Televizionin Syri Blu? Unë jam Bezat Abdullahu, vim nga Bujanovci, jam profesor në shkollën e mesme së dhe i surojnë Bujanovci. Për momentin jam musafir këtu bile në Lozan, të djali jam në vizit, por kur kam dëgjuar se po jepet premiera filmit Romanca e Hidhur, me kënaqësi kam marrë lajmin dhe kam ardhur për ta përcjellur këtë film, i cili më ka lënë përshtypje të jashtëzakonshme. Sado që është një film që ka të bëjë me aktorë të cilët janë të rinj, domethënë me pak përvojë, megjithatë mesazhi i skenës kinematografike dhe i regjisorit është shumë i qartë, shumë i fortë, që na bën të mendojmë se edhe në diasporë, domethënë mërgata, ngjarjet kulturore kanë një rëndësi të veçantë, edhe këtu frymohet Shqip, do më thonë vepro Shqip dhe bëjnë edhe din të bëjnë edhe ngjarje të rëndësishme kulturore dhe kjo gjë e begaton edhe jetën kulturore në mërgatë, sa të që jemi neve largë, do më thonë, po mendoj bashkadetarë dhe mi ndodhen largë adhevët, por ndijen si kur në shtëpi, sepse këto ngjarje veçmë kanë filluar të ndodhen dhe të bëjnë nga ditë në ditë edhe më të shpeshtë. Ju falenderit shumë. Dhe keni përfund do një mesaj për Radio Televizionin Syri Blu? Po, mesajji im është, do t'ishte këse njarit të tila kulturore, si që është për shemull premjera filmit Romanca Idhur, është një njarit është shumë rëndësishme dhe do t'kisha porositur që këta që bëjnë skenët të tila, jo vetëm të kësaj natyre, por atë natyreve të tjera që kanë të bëjnë me kulturën e përgjithësi në diasporë, të ndodhen sa më shpesh sepse kjo i mban të lidhur dhe i bën edhe më të fortë dhe të ndihen edhe më shqiptar, nëse mund të them kësaj, të jenë edhe më të dashur për atë dheun, për gjuhën, sepse edhe vetë mesazhi i Romancës së Hidhur është që të kultivohet gjuha shqipe, sa të që ndodhen jashtë trungut, jashtë vendlinjes, jashtë atdheut, por edhe mesazhi tjetër ishte që të mos bëhen i filmit, për shembull, që të mos bëhet barierë afrimi i detyrimit për katësive fetare të ndryshme, siç është rasti me Romancën e Hidhur. Shumë faleminderit, gjithatë mirë. Faleminderit, ju përgëzoj për emisionin e bukur, jeni të shkëlqyshëm në punën dhe në veprimtarin që e kryni. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, gjendemi edhe me te këtu pranë hyrjes së premierës së filmit Romanca e Hidhur. Gjendemi në hotel Tys në Zyri, Winterthur. Pra këtu pranë vetes kam edhe një zotëri i cili do të prezentohet. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, jam Nani Meri, përndryshe nga Fondi Humanitar Kosovës Lindore. Këtu sonë të erdhëm të shohim premierën e filmit. Si u do ky projekt? Po, shumë i qelluar, punë e pashtë, punë e mbarë e Valdon Jakubit, edhe ne për matë paktën që mundëm këtu një mbështetje së paku. Faleminderit shumë. Qëka kështë me thonë rrëtë këti filmi, a veqove diqka gjatë saj performansë që pa? Po, vequa tema filmit ishte ajo kryesoria në këtë rast, është diqka jo më atë shtabu, po duhet më tepër bisedohet, punohet në këtë aspekt.
Faleminderit shumë. Për fund keni ndonjë mesazh për Radio Televizionin Syri Blu? Syri Blu nuk është diçka panjohur për mua, puna se në aktivitetin tim, punën humanitare që bëj, Syri Blu është gjithmonë me neve, gjithmonë kemi mbështetjen e juve, ju përgëzoj për punën që bëni, për momentin Zvicër jeni pa konkurrencë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Gjendemi këtu në premierën e filmit Romanca Hidhur. A mund të prezentoheni dhe të na veçoni se çka ju pëlqej gjatë këtij projekti filmik më së shumti? Në fakt tema e filmit është shumë e qëllume. Një situatë kur sot edhe Kosovën e prek, mendoj me njerëzit cilët janë jashtë Kosovën, vende tjera për një mënyrë me i dhonë ndimë në atë aspektin e fesë, kështu që unë mendoj se është ma mirë të merëmi me këtë temë pak ma shumë edhe ta luftojmë këtë fenomen. Çfarë mendoni zotri, a mendoni që nuk duhet të ketë përçarje me sfeve, apo si duhet të shikojmë këtë sistem? Absolut nuk duhet me pas përçarje, për mendimin të personal duhet. Kështu që ne asnjëherë edhe gjatë para luftës nuk na ka mundu kjo temë. Kështu që sot mikshyr këta është për mendimin tim jo e drejtë dhe e mirë. Ju faleminderit. Dhe për fund keni ndonjë mesazh për Radio Televizionin Syri Blu? Jeni shumë të mrekullueshëm. Dhe shkoni me lutje, suksese tani. Shumë faleminderit. Në filmin Romanca e Hidhur edhe si keni ndjerë vetën në këtë film? Roli im ka qenë gati sikur jeta ime dhe në film ka me Valentina, si në vërtet Valentina. Ko një shantë mirë, Valturin e këna një frej që qatë të para të la dhe më ka pyte atë të lujë pjesë. Dhe si jeni ndjerë gjatë zhvillimit të këtij role? Jena kohë prima të fakt, është shtëpia ime, është edhe ma lehtë me këtë role, është një se që këtë të zeftë një moment. Dhe ma që jam e krenarë që kom marë në pjesë. Shikosë në televizionin Syri Blu, bashkë me mua këtu në vindetore është edhe një prej aktorëve në filmin Romanca e Hidhur, Etina Abdigjiku. Etina, cili ka qenë roli juaj në filmin Romanca e Hidhur? Roli jam bon një studente, një shoqe gjente të Albanës, edhe rolin të mbrojt shumë që të bashkon bashkë, se bitë gjitha është vonbe e feja nuk është e para, po për mu edhe si për në rol, edhe si njëtën e përtiqme, mendoj që feja është fe duhet me respektu, a më bitë gjitha është vonbe edhe i këndonë rëndësi që sajtimës, që duhet mu bashku ba edhe mu së mundon për fejnë. Me qënë se është e hera e parë që filmi jepet edhe jashtë edhe në Evropë, në Zvicër. Si ndjeni për këtë? Ndina shumë mirë, jam krenare që ku mujtë me lujtë me një film me tem tabu. Për mu është një shembl që kejtë duhet me këshirë dhe zdutë që është pashë për para mundal për fe, po të gjithë mund për kombinë. Falënderit. Shikosë të rëtë në televizionin Syri Blu, ne vazhdojmë me intervjisa tona me aktorët e filmit Romanca e Hidhur. Me mua është këtu edhe Naski Abdigjiku. Naski, cili ishte roli juaj në filmin Romanca e Hidhur? Të rësish mu besuk roli i bosit, edhe e pranova si të tjilë, me gjithë se nuk ka të bëjë diqka natyre ime personale, private me atë rol, po si aktor më desh me pranu rolin edhe, më desh, e pranova rolin edhe u mundova me dhona qka kërkoj ke regjisori. Dhe filmi për erë të parë jepet edhe në Evropë, në Zvicër, si e vlerësoni këtë? Të thëmë shkut për neve që jetojmë jashtë në diaspor,
ja vlen. Sa do kudo kultura shqiptare në tregut ose në film, në mos jetë vetëm në lajmet ditore ose në gazetat ditore të Zvicrës për shembull, që shqiptar bën këtë skandal apo këtë problem. Po thjesht kemi edhe kulturë shqiptare. Faleminderit. Shikues të Radio Televizionit Siri Blu, ishte kjo intervista me aktorin Naskja Bdijiku. Atëres, për herë të parë, filmi Romanca e Hidhur jepet edhe në Evropë, në Zvicër. Ju si konsultant i regjisorit Bertoni Jakupi, si vlerësoni këtë arritje, apo këtë promovim edhe në jashtë dhe në Evropë? Kjo është një privilegj për gjithë shqiptartë, veçanarisht, për shqiptarët e Luginës Preseves që kanë arritën me pas një regjisor me përmasa ndërkombëtare, për më thoni ka kaluar dhe përmasat kombëtare, po mbi gjitha, filmi kryesisht është shumë i suksesshëm se është prek një temë ndërshqiptare, duke u bazu në shqiptarët që i takojmë religioneve ndryshme, po mbi gjitha është vetëm gjuha shqipe i bashkon shqiptarët kudo që jetojnë, se ata në Lugin, Qamëri, Kosovë, Macedonia, Shqipëri, edhe këtë gju dhe traditën shqiptare, kudo që në shqiptarët kam për obligim me rujt dhe me treshikun gjeronat e treje, e tjera më që vinë, dhe në bëgjitha, këtë rast kisha mi citu disa vargje Gjergj Fishtes, këtë gju të dashur, gju nga përëndia, të trashikuar nga prindrit që trashikuar të mëndë. Shumë herë tema ndryshme, po mbi gjitha të shqiptarët është bisedu këtë drejtim, po unë përosia ime është në këtë moment se feja është boshti kryesor, ndërsa kombi më vërtet është boshti kryesor, ndërsa feja është kulturë e kombi. Kombi e lu rolin e penit, ndërsa feja lu në rolin e ngjyrës. Më rëndësi është ne të kemi një pe të mirë, e tani jamë ngjyra të ndryshme. Dhe çfarë konsultimesh ka bërë me ju regjisori Bertoni Jakupi? Cilat kanë qenë pikat kryesore? Pika kryesore, mbi gjitha ka qenë pika më e ndryshme rreth martesave, ose qërisht shqiptarve që po jetojnë në Perëndim, që shumica i kanë desht një dhonë kaje shumë më ndryshe, por neve në bashkon gjuha, në bashkon gjaku, në bashkon tradita, në dalon vetëm një pikë shumë e vogël, dhe në thënë religionin dhe martesës shqiptarë, pavarësisht konfeksioneve fetare që i kemi, duhet më orientu në botën, jashtë trueve etnike me bo me shqiptarëve jo, përse më me dhonë antësi, qështjes të religionit më shumë se sa qështjes kontakt. Ju falënderit. Falënderit qofsh, njështë të kënaqësi. Përshëndetje. Mirë mërëma, unë jam Altin Berisha. Altin, sa e patët vështirë me rolin që ke përzgjedhur dhe saktësisht të nga të regonë dhe njerë cilë ishte roli juaj në këtë film? Unë jam konë Toni, jam konë, ja konë gjo rolin qështë, që shme thonë, nebën role, o konë një rol ma e vogël, edhe dhe që jam konë kështu me ato shok në qatë bandë, edhe në do njerë që atërë më kanë rejnë e. Së konë rol kështu e shtirë, shumë e letë kështu, s'ka posë shumë skena, edhe kështu më konë shumë mirë. Kështu nga natyra, nuk duke një djallë, si që quajmë një gjunë shqipe, rruga që ashtu. Sa e fatit vështirë që ta bësh atë, të kundërtën nga natyra e juaj? Së konë ka shqirë se edhe ka njerë kështu të shpia korime, tre njerë ka goti se rruga që ka njerë, po. Nuk u konë kështu roli e goti ma i letë që është përmelue, u konë që e rolë. Së këmë duftë kështu më ndryshu shumë, veç me ne qëtë. Është njëra parë që këmi marrë njësë? Po, njëra parë o konë. Ti urojmë shumë suksese, falënderit shumë. Falënderit. Shikues të dashur, këtu pranë vetes kam edhe aktorin Nëse nuk gaboj me të voglin për nga mosha, i cili mori pjesë në filmin Romancë e Hidhur. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mund të prezentohesh?
Unë jam konë në film Kastrioti edhe e kam brur Gjun Shqipe me zemër. Jam krenar se jam shqiptar. Ju lumt, ne vetëm ju urojmë suksesa. Faleminderit. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Na tregoni fillimisht se cili ishte roli juaj në filmin Romanca e Hidhur. Roli im ishte roli nënës në këtë film. Dhe cila është arsyeja që ju pranua që ta luani këtë rol? Po, arsyeja ishte dëshira. Vullneti që të marrë pjesë në një film shqiptar, u flitit vetëm shqip, dhe kjo më bëri të marrë pjesë dhe të marrë rolin e nënës, pasi që jam edhe nënë vetë. Keni ndonjë mesazh për Radio Televizionin Syri Blu? Po, uroj gjithë shqiptarët, i përshëndes të gjithë, dhe uroj të jemi të bashkuar sa më shpejt. Kjo është mesazhi im. Ju faleminderit, ju urojmë suksese edhe në ndonjë aspekt tjetër filmi ka bo. Ju faleminderit dhe juve. Kësaj radhe kam një aktore, e cila do na sqaroj, fillimisht do prezentohet dhe do na sqaroj rolin e saj në film. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mund prezentoheni ju lutem? Unë jam Afërdita Nuhi dhe jetoj në Sangall, shkoj alon shkollë, gjimnazion dhe po. Cili ishte roli juaj në filmin Romanca e Hidhur? Roli shumë më ka pëlqyer se parën herë dhe kam pas kësi eksperiencë dhe më ka pëlqyer dhe kam njoftu shumë njerëz të mirë dhe roli u kon interesant. A e keni zgjedhur vetë rolin apo u kon gjithë dorën e regjisorit? Pa ta lexu veç një rol dhe Valdoni më pat thonë regjisori se shumë mirë po aktoreshe edhe aton rolin e Lenës me marrë tani ma dha edhe s'ka mujtë me zgjedh po apet mirë pun. A me ndojnë me vazhdu edhe me tej me këtë loj aktrimi? S'ka me ndu të rritash për këtë kur me vazhdu po si doje Valdoni apet me marrë pjesë në një film thëm ju. Faleminderit shumë. Shpresoj se ju ka pëlqyer filmi shumë, jina mundu për me bëhet mirë dhe Valdoni është shumë regjisor i mirë dhe pas. Unë ku të mirë kam pasur ta sitoni jo, është eksperiencë e mirë për me bëhet në film dhe më shumë ju. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Mirëmbrëma ju dyve. Cili ishte roli juaj? Do na tregoni njëri pas tjetrit. Roli im ishte Emiloti. Unë isha Dona. Si ndit veten në atë rol dhe a e gjetët veten në rolin që keni luajtur? Po, shumë mirë. Unë, normal, në fillim ishe pak vështirë me gjetë atë rol, po pas disa ushtrime, s'kisha probleme. A e keni përzgjedhur vetë rolin, apo e ka qenë gjitha në dorë të skenaristit, të regjisorit? Unë e së përrej për galtoj drejt e këmë zgjedhë vetë. Dhe nëmë ka përqy shumë. Gjithashtu edhe unë kisha drejt të zgjedhë atë rolin vetë. Dhe si ekip, si funksionuat gjatë realizimit të filmit Romanca e Hidhur? Si funksionuat mes vete? Shumë mirë, fantazi. Ekstra, s'ka që ishë më mirë. Mirë, ishë kënaqësi normal në fillim. Nuk nishim me të gjithë, po pasaj ishte vërtit një kënaqësi. Të jemi së bashkë në si grupë. A me ndonit vazhdojnë edhe me tutje me këtë aktiv? Shpresojmë se po. Gjithashtu, është një shpresë që me ndojmë edhe me tutje. Ju faleminderit për intervistën, ju uroj shumë suksese. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Përshëndetje. Cili ishte roli juaj në filmin Romanca e Hidhur? Unë kam pasë rolin e Markut, rolin një prindi, cili ka pasë probleme familjare për shkaku martesës, shto pra një rol i cili nuk kanë ngre dhe një pesht madhe, po me gjithat ka qenë pjesë e filmit. A me ndoni se duhet këtë përqarje mes dy peve? Ta vëmë pune. Nga të pune kemi të kalu mati. Mirë, po me gjithat filmi është film, nxarja është nxarja, dhe kjo, për ndryshe, kjo është pune të kalume, edhe shumë bizarre.
më morë në këtë punë. Keni përgjedhur vetë rolin, apo kanë gjitha ndorë të regjisorit? Jo, rolin më shtofru prej regjisorit. Kom dosë tjeshtë me bo një argat për një qënë tri, që po mundohet me bo një qka, pëse më së me ndimu. Kjo është krejt, është një temë e cila fatkesisht, unë edhe pëse më komendu se është e te kalume më t'i ko, me gjithat është aktuale. Një faleminderit shumë. Së më nëmi. Shikos të erat e televizionit Syri Blu, bashkë me mua është edhe një protagonist tjetër në filmin Romanca e Hidhur, bëhet fjalë për zotin Akim Sulejmani, apo në rol e ka luajtur rolin e babaj. Na flisni pak për rolin tuaj që e keni pasur në filmin Romanca e Hidhur. Në filmin Romanca e Hidhur kam pasur rolin e Reshatit, është babaj Gjencit, rolin kryesor që është, i cili dashurohet me një vajzë, një feje tjetër, dhe pastaj ishte lufta e mbrendshme në familje se si ti te i kalojmë ato pengesa. Dhe si u te e kalua jo pengis? Po, ashtu si që do të dëshiron të gjitho njeni që ndinë vetën shqiptarë. Fillimisht që pengesa tila mos të bohën në ndjidhin e njerëzve me zveti, se jemi të kekundit jashtë, ne jemi një kom që kemi tre feje. Dhe feja nuk do të bohët në pengesë e trive në qofë se lidhën me zveti, për deri sa një fmi që do të lindë, e do të fletë shqipë. Ska rëndësi qëfar fejë do të ketë baba, apo qëfar fejë do të ketë mama. Kjo është një temë që sot balafaqohën të rritë në disa kantone ku jënë të koncentruar, që të ty fejët në Zvicër. Për erë të parë, filmi Romanca e Hidhur u shfaq edhe në Evropë, në Zvicër. Si vlerësoni këtë arritje? Po, kështu tash, Romanca e Hidhur u shfaq për herë të parë në Bujanoc, me që ka qenë në kërkesë dhe dëshirë e flakët e vetë regjisorit Vajton Jakupi, me që vjen nga ato anë dhe kishte dëshirë e ta shfaqë të atje, patë ngullë kamë dhe dëshirë tila e plësoj. Kjo ka qenë një premjere filmit të diaspor të arquja për në Evropë, të në Winterthur, si hapi parë për ta shfaqë dhe në përvene tjera, sidomos në përvene të shqiptarët jenë të përzirë me fetën ryshme, si që është azonë Lucerni, ose pjesë nësezën në poshtë, e tjera. I falemderit. Lutë, të mbërë tjera. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Unë prezentoni, Lutë? Po, unë jam Ajit Beqiri. Cili ishte roli juaj në filmin Romanca e Hidhur? Roli jemi ishte roli jetonit. Si ndit vetë në atë roli? Mirë, jo edhe keqë, por pak me emocione, por regjisorin e kem pas perfekt, shtë që në kanë një mund gjdo aspekt. A ishte hera parë që morë pjesë në një film? Po, për herë parë. Ishte pak emocionuse, por kaloj edhe jo. A mendoni se do vazhdojnë me tutje me një rol më të gjatë? Besoj se po. Okej, ne urojmë suksese dhe gjithë të mirë. Faleminderit shumë, faleminderit dhe për juve. Të ndëruar të lëshikues, gjendëm edhe me te i këtu në Syri, në hotel Tys, dhe do marrë edhe aktorin e fundit i cili ka luajtur në filmin Romanca e Hidhur. Shkojmë së bashku. Mirë mbrëma? Mbrëma. Unë prezentoni? Quhem Hekoran Abdyli, jetoj në Syri, do më thoni lindë i rritë këtune, por me lindin ka kumanua. Cili ishte roli juaj në filmin Romanca e Hidhur? Unë e thjesht një rol shkot vogël dhe më thonë, shoki e Gjencit, që së duhem bashkë. Si e ndit vetën në atë rol? Ndjehem shumë mirë, se edhe si pas gjërime kemi kalu shumë mirë. U kon një rol i shkot dhe më thonë, së kom bashkë probleme, më thonë me mësu ata, më bërgjë si shumë mirë. A ishte era parë që morët pjesë i aktor në një film? Nuk ka shbash era parë, jam kon përpara teatër në Zvicër kam luajtur. Jam konë alë të një casting tune për një serial këtë në Zvicër që u bërë, të një film shkurtër me një shok që e ka bërë, të më thoni kam disa përvoja. Po, të kë filmat Shqip ishte hera parë, apo? Po, të filmi Shqip hera parë tash. Dhe kë ndive vetën më së mire? Po, si pas... Roleve që ke luajtur? Shtirë me thonë,
Kjo pëlqej shumë se sidomos ideja e filmit është pas për këtë kohë, domethënë, edhe i përket gjithë shqiptarëve. Domethënë, herën e parë kur tregoi Valtoni skenarin e idejës kështu përgjithësi, thash më një herë pas, më pëlqej shumë ideja. Çta është edhe për çfarë arsye bëhet filmi, kjo u ka një arsye mirë. Por çta edhe besoj që u ka shumë mirë. Mendoni të vazhdoni edhe me tutje me aktre? Ta shoh, unë aktrime kam lloj çefi, domethënë, unë kam si profesionist, profesionin që kam është pak më ndryshe, ama kështu që nëse kam kohë e çef, pse jo? Së prish më. Okej, ju faleminderit shumë. Për fund, ke ndonjë mesazh për Radio Televizionin Zyri Blu? Faleminderit edhe ju për intervistën, po edhe gjithashtu faleminderit Valton Jakupit për këtë mundësi, edhe për idejën që ka bëu. Po vetëm sukses, edhe inshallah kuptoj shqiptar këtë temë për shkak të këtij filmi, se i përket gjithë shqiptarëve. Faleminderit. Shikosta era te televizionit Zyri Blu, jemi në vintën tur u shfaqe premiera e filmit Romanca e Hidhur. U zhvilluam shumë intervista me antagonistën e filmit Romanca e Hidhur, por edhe me pjesëmarrës, mysafirët e cilët kishin ardhur për ta përcjellur këtë film. Bashkë me mua intervistat i zhvilluam me kolegen time Andolina Buja Rama. Faleminderit kolegi dashur Kasa. Shikues të nderuar, ishte kjo tëra që ne arritëm të intervistojmë sa i përket premierës së filmit Romanca e Hidhur. Ne ju urojmë shikim të mbar, shpresojmë se ju ka pëlqyer. E deri atëherë nga unë dhe Kasami, natën e mirë.